Zgjidh një objekt tani. Testi i Carl Jung që po çmend miliona njerëz. Përshëndetje miq të dashur. Para se të ndiqni këtë video, mos harroni të pëlqeni faqen tonë dhe të shpërndani videot miqve tuaj. Mbyll syt për një çast. Merr frym thellë. Imagjino që je ulur para një tavoline të vjetër druri në një dhomë gjysmë të errët. Në mes të tavolinës ka 5 objekte. Vetëm 5. Asgjë më shumë. Ti ke të drejtë të zgjedhësh vetëm njërin. Intuitivisht. Pa menduar shumë. Pa u justifikuar. Çfarë tërheq zemrën tënde më shumë në këtë çast? Një grumbull librash antik me kopertina lëkure të plasaritura. Një orë rëre prej ari që po rrjedh ngadalë. Një tas prej qelçi plot me ujë krejtësisht të pastër. Një qiri i ndezur që digjet i qetë. Një çelës i vjetër hekuri që duket sikur hap diçka të madhe. Ndalu pak. Mos e lexo më tutje derisa të kesh zgjedhur vërtet. Numri që të tërhoqi më shumë, mbaje mend. Tani le të zbulojmë çfarë po përpiqet të thopë në vetdia jote sot. 1. Librat antik. Unë jam arkivisti i jetës time. Nëse zgjedhja jote ishte grumbulli i librave antik, atëherë ti je në një nga fazat më të thella dhe më të bukura të transformimit personal. Në vetdia jote po të thotë: ti ke mbledhur aq shumë përvojë, aq shumë histori, aq shumë plagë dhe fitore, sa tani je gati t'i kthesh ato në mençuri të vërtetë. Ti nuk je më ai person që jeton ditë pas dite pa e kuptuar pse ndodh dhe çfarë ndodh. Jo. Ti ke filluar të kthehesh pas dhe të shohësh modelet. Të kuptosh pse disa njerëz erdhën e shkuan. Pse disa dyer u mbyllën me forcë. Pse disa lot ishin të nevojshëm, ti je duke u bërë arkivisti i shpirtit tënd. Çdo kujtim po e sistemojnë në raftet e brendshme. Po i kthen dhimbjet në mësime. Po i kthen dashuritë e humbura në poezi të heshtura. Po i kthen gabimet në busull. Kjo është arsyeja pse ndonjëherë ndihesh i lodhur, sepse po mban në duar peshën e krejt jetës tënde deri më sot. Por mos u frikëso. Kjo lodhje është shenjë force. Është shenjë se je gati të ulesh dhe të shkruash kapitullin tënd të ri me bojën e mençurisë që ke fituar. Por ka edhe një hije. Nëse qëndron shumë gjatë mes këtyre librave të vjetër, rrezikon të bëhesh peng i së shkuarës. Të fillosh të jetosh më shumë në kujtime se sa në realitet. Të analizosh aq shumë sa të paralizohesh. Të thuash: po ta kisha ditur atëherë çfarë di tani, dhe të harrosh të jetosh tani. Pyetja që të bën në vetdia jote është kjo: a je gati të mbyllësh disa kapituj përgjithmonë dhe të hapësh një faqe krejtësisht të bardhë? 2. Ora e artë e rërës. Koha po rrjedh dhe ti e di, nëse dora jote u shtrit drejt orës së rërës, atëherë ti je një shpirt që e ndjen kohën në palës. Në vetdia jote nuk po të flet, ajo po bërtet. Zgjohu. Çdo kokër rëre është një frym që merr. Çdo sekond që ikën është një mundësi që s'kthehet më. Ti e di thellë brenda teje se koha është burimi më i çmuar. Ke filluar të ndihesh sikur po jeton me një orë në gjoks që tiktaket më fort se ç'duhet. Ndonjëherë të zgjon natën. Ndonjëherë të bën të ndihesh fajtor kur pushon. Ti ke vendosur. Më mirë të digjesh se sa të zbehesh ngadalë. Më mirë të rrezikosh se sa të pendohesh që s'ke provuar. Më mirë të thuash të dua sot se sa të presësh një nesër që s'është i garantuar. Ke filluar të largosh njerëzit toksik pa dram. Ke filluar të thuash jo pa u ndier fajtor. Ke filluar të ndjekësh ëndrat që i ke lënë në sirtar me vite. Por ka një kurth të madh këtu. Nëse lejon që kjo ndjenjë urgjence të pushtoj plotësisht, do të fillosh të jetosh në ankth të përhershëm. Do të harrosh të ndalosh dhe të shijosh një kafe në mëngjes. Të dëgjosh shiun. Të përqafosh dikë pa menduar për orën.
Në vetëdia jote të kërkon një ekuilibër. Po, koha është e shkurtër. Por pikërisht për këtë arsye, çdo çast i qetë është një dhuratë, jo një humbje kohe. A do të mësosh të jetosh me intensitet pa u djegur? 3. Tasi me ujë të pastër. Më jep paqe. Më jep vërtetësi. Nëse të tërhoqi tasi me ujë të pastër, ti je një shpirt që ka pirë shumë ujë të ndotur në jetë, ke jetuar mes dramave, maskave, lojrave, gënjeshtrave të vogla dhe të mëdha. Ke mbajtur buzëqeshje kur brenda ishe copë. Ke thënë jam mirë kur ishe në prag të shpërthimit. Tani shpirti yt ka thënë, mjaft. Ti kërkon ujë të pastër në çdo gjë. Në marrëdhënie, njerëz që flasin troç. Në punë, një ambient pa hipokrizi. Në vetvete, të ndihesh autentik, pa u munduar të jesh dikush tjetër. Ky tas është simboli i pastrimit të madh emocional që po ndodh brenda teje. Po lë njerëz të shkojnë pa luftë. Po fal pa u kërkuar falje. Po krijon kufi pa u ndier egoist. Por ka një rrezik të madh këtu. Në përpjekjen për të mbajtur ujin tënd të pastër, mund të fillosh të izolosh veten plotësisht. Të ndërtosh mure aq të larta sa askush të mos mund të prek më, as dashuria e re, as mundësitë e reja, as ndryshimi. Në vetëdia të pyet: a je gati të mbash ujin tënd të pastër pa e mbyllur në një shishe ku askush s'mund ta pi? 4. Qiriri i ndezur. Unë jam drita që po kërkoje, nëse zgjodhe qirin tije në mes të një zgjimi shpirtëror të thellë. Ti ke kaluar një periudhë ku je ndier i humbur. Ke pyetur pse jam këtu? Çfarë ka kuptim vërtet? Ke ndier një boshllëk që s'mbushej me asgjë materiale. Tani diçka brenda teje është ndezur. Një zjarr i vogël, por i qëndrueshëm. Një dritë që s'mund ta shuaj era. Ti ke filluar të kuptosh se qëllimi yt nuk është të grumbullosh, është të dhurosh. Të ndriçosh. Të jesh i dobishëm. Të lësh një gjurmë që s'zhduket. Ndonjëherë ndihesh sikur je gati të sakrifikosh çdo rehati për të ndjekur këtë thirrje të brendshme. Të lësh punën që të mbyll. Të ndihmosh të tjerët edhe kur je vetë bosh. Të flasësh të vërtetën edhe kur të kushton. Por qiriri që digjet ndriçon të tjerët dhe konsumohet vetë. Rreziku më i madh është burnouti shpirtëror. Të harrosh të ushqesh flakën tënde. Të japësh aq shumë sa të mos të mbetet asgjë për ty të bëhesh krenar, sepse unë jam i zgjuar shpirtërisht dhe të humbasësh për ulësinë. Në vetëdia të thotë: dritën më të madhe e jep qiriri që digjet i qetë, por që mban mend të ketë edhe dyll të mjaftueshëm për veten. A do të mësosh të ndriçosh botën pa ushuar? 5. Qelësi. Kapitulli më i bukur ende s'ka filluar, nëse zgjodhe qelësin ti je shpirti më aventurier dhe më optimist nga të 5. Në vetëdia jote po të thot një të vërtet të madhe. Ti ende nuk e ke jetuar jetën që ke lindur të jetosh. Ka diçka brenda teje që e di, gjithçka që ke përjetuar deri tani ka qenë vetëm prologu. Ti je gati të hapësh një derë që se ke hapur kurrë. Të fillosh një kapitull krejtësisht të ri. Të ndryshosh qytet, karrierë, marrëdhënie, identitet. Ti je pionieri i jetës tënde. Nuk të tremb e panjohura, të tërheq. Nuk të mban peng e kaluara, të çliron. Ti beson thellë se më e mira është përpara. Por ka një kuftinzar këtu. Të jetosh gjithmonë për një ditë do të presësh qelësin e përsosur, momentin e përsosur, kushtet e përsosura dhe të mos e përdorësh kur qelësin që ke në dorë tani. Shumë njerëz me këtë zgjedhje kalojnë jetën duke pritur derën e madhe dhe harrojnë se çdo ditë ka dyrë të vogla që çojnë po në të njëjtin destinacion. Në vetëdia të pyet: a do të kesh guximin të përdorësh qelësin tani apo do të vazhdosh ta mbash në xhep duke pritur për një derë më të madhe që ndoshta s'ekziston? Tani merr frymë thellë përsëri. Cilin numër zgjodhe? Cilin mesazh e ndjeve që ishte për ty?
Kujto, ky nuk është një test që të etiketon për gjithmonë. Është një pasqyrë e gjendjes tënde energjetike tani. Javën tjetër mund të zgjedhësh një objekt tjetër. Dhe kjo është bukuria, ti je në lëvizje. Shkruaj në koment numrin që zgjodhe dhe një fjali se si të rezonoj. Dhe nëse do, ndaj videon me dikë që e ndjen se ka nevojë ta dëgjoj këtë sot. Faleminderit që më lejuat të jem zëri i nënvetdijes tënde. Shihemi në zgjedhjen tjetër.